Projekti restaurimi të kullës së në qytetin e Durrësit, që po zbatohet nga organizata Trashëgimia Kulturore pa kufi, pas dëmtimeve nga tërmeti 26 nëntorit të vitit 2019, duket se po ecin me ritme të mira. Pas dy fazave mjaft të rëndësishme të punës, siç ishin studimet për fshir ato historike, arkeologjike, gjeologjike e të tjera, largimi të pjesëve të dëmtuara dhe konsolidimi të pjesëve ekzistuese, tashmë do të vijohet me rikonstruksionin konkret, që do të bëhet me materialet e vet objektit. Në kuadër të këtij projekti, ditën e sotme organizata CHVB ka organizuar një takim të hapur informal për të treguar ecurinë e punimeve. Në këtë takim ishte i pranishëm dhe profesor Piro Thomo, i cili është pjesë e grupit të punës për restaurimin e kullës së. Pas ecjes drejt kantierit të kullës së, duke filluar nga kulla D, profesor Piro Thomo u shpreh se procesi i restaurimit të kullës ka qenë mjaft kompleks, duke vijuar në disa faza të rëndësishme. Studimet u bën komplekse, shumë planshe, siç do të shishë ndodhë në gjithë restaurim. Pra, u bën një studim historik, po të parë fazat e ndryshme historike që ka kaluar ky objekt me profesor Jera Kreskaj, një njohë të mirë, i kështjelave dhe kalave në vëndin tonë. U bën një studimi arkeologik, po të parë për shumë ku ishin gjurëmët e vjetrat e kalas, e murëve të kalas, këto gana, si tu është bazë, po të pasur mundësi që të përfshirëshin në projekt. Tjetër përstaj, duheshe ke parë një studim geologik, po të parë shtresat geologike, ku më shtetë është e kjo, cilë të po të përzbuluar, përstaj cilë të ishin shkaket e këti rëzimi të murit të kalas. Duke shpjeguar në detaje se çdo vendim për restaurimin ka kaluar në shumë konsultime me një grup pune profesionistësh, Thomo shpjegoi se pas shumë konsultimeve u vendos që pjesa e dëmtuar të rikonstruktohet me vetë materialet e objektit dhe se punimet po ecin mirë dhe pse procesi është mjaft i vështirë. Ishte dy mendime. Para punës ishte një mendim që të lihesh kështu siç është, po të parë efektet e një tërmeti, u prish, u bërë, kjo është, po ne avancuam dhe kishëm se tu është një projekt më ambicioz akoma, që neve këto bloqet e gurit që i shikoni juve këtu, të dokumentuar mjetë, të gjetur me fotografitë e vjetra që ishin, atë duke i bërë krasimet, ku ka një kërës ka qënë, bëm një rekonstruksion, se të është ideal në letër, dhe tani do kalem në rekonstruksionin konkret, duke rive dosër bloqet në vëndin e saj. Të tjetë shumë vështirë, për të darim, besën këtë darim, jemi optimisti në darim. Nërsa Gjerak Karaiskaj, historian dhe specialisti monumenteve të kulturës, foli për vlerat historike të kësaj kule, objekt mjaft i rëndësishëm për qytetin. Ky rast është për shumë dhe rast i kulës të që va punime të shi, që ka kohë që ka filluar, projekti ishë shumë i vështirë, dhe akome i vështirë është restaurimi. Duhet të përdojnë gjithë pjesët që ka në ranë në vëndët e tyre për ta rekonstruktuar, që është shumë e vështirë. Struktura brenda objektit e emërtuar si qoshku i restaurimit shërben prej muajsh si pik takimi për aktivitete që synojnë edukimin dhe informimin në lidhje me restaurimin dhe konservimin, si dhe informimin e publikut për procesin e punës që po zhvillohet në kantierin e kullës së.